Çdo ditë besimtarët ortodoksë adhurojnë Perëndin duke u lutur e studiuar shkrimin e shenjtë, Biblën, e cila, megjithëse është shkruar përpara 2000 vitesh, mbetet aktuale edhe sot. E tillë është edhe pjesa e Ungjillit, e cila u lexua ditën e sotme në të gjitha kishat ortodokse, dhe që flet për një të pasur dhe një të varfër me emrin Lazar. Ungjilli I sotëm flet për dy persona nga klasa të ndryshme të shoqërisë njerëzore, e të pasurve dhe të varfërve. Flet për gëzimin dhe vuajtjet, për ferin dhe parajsën. Pasuria në vetvete nuk përbën mëkat, por kur keq përdoret, ajo përbën tundim për njeriu që zotron, sepse vendos shpresën tek pasuria dhe jo tek Perëndia. Disa shkojnë edhe më larg, se mendojnë se pasuria është gjithçka. Madje mund të zër vendin edhe të Perëndisë të afërmve. Në këtë mënyrë, paraja bëhet Perëndia e tij. I pasuri I Ungjillit të sotëm nuk e humbi parajsën se ishte I pasur, por sepse kishte harruar Perëndin dhe të tjerët dhe ishte braktisur e kishte mbetur fillikat brenda pasurisë së tij. Ndërsa Lazari I varfër gëzonte në parajsë bashkë me shenjtorët. Ai e fitoi parajsën, sepse gjithë shpresën e vendosi te Perëndia. Nëse do të shkojmë në parajsë ose jo, varet nga veprat tona në këtë jetë. Kur të largohemi, nuk do të marrim me vete pasuri apo të mira materiale, por e vetmja gjë janë veprat tona për të cilat do të gjykohemi nëse jemi të denjë për të shkuar në parajsë. Besimtarët e krishterë ortodoks sot morën mesazhin e rëndësishëm që të mos mbyllen brenda mureve të egoizmit, por të fitojnë virtytin e shpresës tek Perëndia.